Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë të botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, chapter 23 është në pytje. Pështetu që të shuki me njerë. Uncharted. Uncharted 2 normal e dini. Nga që në këta të një, këtu menu që ka në një të një. Ku po dushme me atë digël. Interesant pëse e kanë ata me diglin atë laseri. E une nuk e kom. Për fillim ju bërë një video në like se e din që kam ju përgjy. Edhe shikojnë ide në fund se goti fundin jenë ato e qitë lojes. Na kanë me të 2-3 video për të këtë në s'ka boksha. Edhe pak, dojna me ja qitë fundin, bashk me juve. Edhe Uncharted 2 po kryot. Mas ne dojna me ja fillu Uncharted 3. E ju të e po. Qatë e në atje shumë të rezikshë. U kry. U kry. Ma zolle, eke zolle, kuku. Ka jena të shkutash? Jena qëtu me kërtharë në tebe, ta këshu më djej, kini po shka ka ndoll. Gjës shka po ndoll këtu. Ok. Vazhdoj. Shola së mdel të ashtë në helikopter, ba djolla atas. Si kanë qitë ata zollat. I gjyba tje shotgunin kur po ma qetë po më tërënë. Qysh jo? Vazhdojmë. Vazhdojmë. Oke, shkollt. Jo, që turnel kukën shkollt. Thashtë se që ato drejt mu doken si shkollt, por nuk jonë. Ta ullje edhe pak mikrofonin, mësë shijet në fejska. Super. Muni me një zonin tem shumë. Shumë mirë. Më qëllet kjo dera. Po më qëllet. Oh no. Oh no, e kanë mytë. It's okay. Okay, është mirë. Këtu jemi. E kanë mytë, ej. Okej, i e konë në regullë kur ke thonë tha për ato. Edhe tha ata e më për një me e në që si njerëzit këqi. A i ki gjithë qatë expedition tem, po tha po. Ky tha po. Okej, është koha vënd për me marë muë. është, dhe beke është, është vënd me e këto. Shambala. Okej. Kuptova, dhe me ke ky pedika ku o stoni që e gurim sheft. Edhe kure gjesh tha, prishe tha, eliminoje. Kërkojmë falje që... Okej, të veç skina tjetër pun. Së mujna vajlo kështu të skina tjetër shans. Okej. Okej. Se di. Ma shdoj. Shka po dojnë tash me thonë në dispodi. Prit tash ma pështi edhe kuj diq. E la dhe me kja la manetje qatë guri kure gjejna me prish. Keep your head down and stay in radio contact. Ja, okej. Tash pele këto vetë. Edhe ja dha video kontaktin. Se di. Tash ma ka pështjet, po hajt. Ok. Që tash këtu. Kështu ta.
Capu. E, mă să-l șo poști, hai să cnena, mă să-l șo pe. Aha, ok, cuptola. Shume cam știel, ndo... O shtlet mu kry, ama shume cam știel, qatë nga dhe më shku. Qatë taver du të më shku. Këtë që të shku këtësh. O, shumë. Opa, nisë ardhët. Unë jëmë shuki, sot kina më lujt Uncharted. Nisë ardhët. Unë jëmë shuki, sot kina më lujt Uncharted. Dini aj... Ai roboti kur prishet. Ok. Që fa shotgani mare. Kur? Vetëm në herë që shtu të kuptu me lujt e gare. Ku që shke shtu dek po shte. Pi që tu i të erdha. Mos u gut. Që tu i më gjit, ha? A i më gjit që tu? Rëth. Dekju. Gabova. Mirës të erdhët. Unë e më shuki. Sot kina me lujt. U është i katër ti. Uncharted. Se myti me të parëna. Hajt, që në është na. Që tu ta preki rreth njerë, ta sho. Që tu ka t'i shka, thash edhe, dita që ka që tu t'i shka. Ok, është që tu. Ec, ko ec. A, mpa jo. It's over here. Shka pile e mroj shkretve që jom këtu. As mujte najsen ma mirë mi kalzua t'y mve shokve t'ua. Ok, ma djala këto se kanë qitë. Nice to meet you. Kusho të më thirë? Qështu të kur përboj video, kur përm shkrujnë mesoshe përm kolli. Shuj. Shuj se puna s'ko ka mirë. Rëth, zdek. Okej, tash. Shku me shku atje. Rëth. Ja, s'ko shonëca këtu me kalu. Po, po, paska. Prit, jetë edhe pak njëna. Vetëm pak rëth. Që tu ku mujtë taj guri, po zbesoj që jo kënjëna rruga. Ja, be s'ko shonëca. Që tu aj për e qetë, mirë, që sa mirë. It's here. Prit, vetëm pak shuki tash. Pse po kaltërish që jënë ku. Që tu badjolla se kanë qitë. Vetëm pak. Rrugdolli, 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 unë që tu s'ko sho. Ja. Ka dole. Që tu po shkojnë, ha? Rreth. Tash. Ja, s'ko që tu rrugdolli. Kur gjo, dhe sa e gje rrugdolli, unë që tu pe prej. Krejt, shka u kon, u kon, u duft me kry, që shtu silent edhe që tu mardh. Se porzit s'ma qitke, e bon arrestar to the checkpoint. Nuk e di tash a e kumbo taman. Restart të të checkpoint e bona edhe ma vazhdoj lojen. Jo, po, jo. Ka dole, që tu du të me shku? Apo? Nuk dishka loja. Ok, tash po vazhdoj kënina. Teku ku ka. Qështut? Tja qështut? Dishka loja ka pos probleme dhe s'pile zonë. Qysh po duhet... Qysh po duhet sot u i ledzu ato save data. A mujt është që tu mu shdryp? Rëth? Jo. Ku sa ku ka e pështjelë që kjo pjesa? Nuk ka e pështjelë, po unë e si jom të u fokusu një. Hajt të aprovoj drejt me kësu që ati shumë lërkë. Ku shumë lërkë, save. Herda, pak që aty kem pështjelë për një me, më falë. Kërkoj falje. Qëve si po kapët.
hell are they shooting at? Bekon janë të gjyrë të shta. Ku shkajnë më këta? Oh my god. Ok. Rreth. Rreth, ha? Rreth. Qysh me iku ne piktujt? Rreth. Shka është që kjo? Shuj, shuj se më ki po as. O, ju më stuftoni me mu. Kështut kur për s'pe myt me një herë. Po myt be, po myt be që shtut kur s'pe myt me. S'du me lujt me o këtë lojen. S'ki mu qëtu, që atje e kini jo. Uuu, kesh të urcu kitë poshtë. I fik shuki. Qëtu jo mira. Që atje nërë këtu fkam vip. Kusht edhe i 4 ti që të gjyt. Ku është taj që jëtë në gjyë, taj ekstra më mund që e ko. Po ju thiri ata. Oh boy. Oh boy. Shakini be ju me mu. Unë e s'për të shkakini ju me mu. Kelimina e kokën. Shqyqyr. Shka ken ata porzit ej. A pet ka nor porzit. Ata. Që kjo është taloj mi keq. Kjo kundër këtyn ve ka luftu e din qysh është puna. Okej, tash. Posht nel. Nështë të nëllët, ha? Falja paska. Vetëm, ajë dishti ato. Këtë të të më këthim rapa këtë më këna. Hinë shpejt. Hinë shpejt! E tash? Great port. Oh, mi zdeka. Shuj si zdeka. Okej. Prit, që të shkallë të badjallat si kanë qitë. Nashta më mutu. Nashta rrugdolja që tu. Tashtë një është e sigurt. Se s'kina asë map. Asë kur gjot. Qa njën e kumpos malet. Kishe shkuar njën a malet e kumpos. Vaj, të këtina përshkaj. Ta shku morte që tu. Kapu! Kapu! Krejnë kapu! Qa e poshtë qysh për të pretë? Me për pes nish. Së për tit. Sjen mal. Shte që atje me kësy. Shuj. Se më kapon është ta. Shuj tash që të rritë. Trus bëthën. Shuj. Shuj trus bëthën që tu mësë më livrejt anë e knej. Janë nisi me gjujt. Zotnija janë nisi me gjujt. Shht. Qëto unë e ta heki. O filazin. O s'ko filazin. O. My god. Oh my god. Mos u fiq ato kofshë. Po çe çato kofshë, jo s'e njerëzit.
Ku e komun e B4-300 tek? Ku e kom B4-300 tek? Jo, që të s'pëdu. Oh my god, se kom B4-300. Që kusht. Super. Ta është qysh ku me bo këtu. Që shtut. A mu jesh edhe njerë me kësy? Kapu? Super. Po pse ardha këtu kur s'kom shka me bo këtu? Ka ku me shku? Që atje nëllë të rrug dolli, a? Ok, my friend. Mosu gut. Kemi pluma për të gjithë. Rëth? Qëtu këtë... Rëth, se zbi shu. Super. Qysh ku mu hypë unë e deja atje nëllë? Qëtu kesha, po? Pi që tu i t'erdha, shkallë të qeku janë. Ok, tash... Ta këshyrim... Problemi është qysh me hypë atje nëllë. Hand. Open window. Që atje duhet me hi, e di, unë e përkëptoj ty. Vete pëk, tash duhet me gjithë në rrugë daljen dhe atje me shku. Ok, për fillim do të qështu... Opa. Që kjo... A, s'pa qelet. Kur po më shtje dhe qështu të loja, po më vjen me fshi komplet lojen pi fillimit edhe më spelujt më kur. Mas 750 minutave pik 5. Vinë mërë mena. Erdhan që t'vindov. E tash? Tash e mrena, po. Deka? Jus deka. Nejt. Okej, tishka e fort. E fort po njet këtu. Po mdoke t'si kafsh. Okej. A plush e gore në bol? E tishti për të? Just lay low and stay out of their way. Ljargo pja ty me mësiri ofër. Kape qëto? Kuku kuja në ato kofshët. Momër, shtë hyp nëllët. Ka përsh po pish pusht. Katolle. Qeko rruga, shuj. Shuj se gjithë në bukët. Në herë, po më... Oke. Ta shë përshkojmë këtina. Qetu... Kështu... Do hajde Dimitri. Këtale njët, më zbushu! Më zkëqyr një naltë! Vazhdoj. Qëci, tha njët, qëci. Po ka bësh po folish nëjësen. Okej. Që kjo problem mundet dhe njona me më kërsit? Po njën që ato kofsh. Njëllët. Shui. Senski po. Ku o të hyp këtë ta njëtën e vetë? Po shtë të hyp. Dika. Okej. Që alja nëllëta? Finally. Tower. Ma në fund të të veri. Hyp më nëllët. Hajde. Alja ma këtë njëna? Uuuu, hyp më nëllët! Shuj të është. Hyp më nëllët, shuj. Mira. Nice work. Ka dole, ej. Po bësh në ekik, bish të ato kofsht, posht të ekin kokën ata vetë. Okej, amë vetëm edhe pak ko. Qeko Lazarev. Mshoj. Ku është hymja për shëmba? Zoran. Kuku, ka dole. Se behind you? Që kështë Zorani ka me eliminu këto, kinëmi për një ditë. Që shka i bëni?
Nejt. Sëp ki prit mu. Ka dole, tash po zjet diçka. Rëzoj e tha ato që qelsin edhe tha elimino ma atë mutin. Qysho? Pritni, pritni. Këtë pime e po presin. Këta, a une e budala, shka, aaa. Shkena të lyp tash. A ma fletorin. Sali. Edhe e kena. Yeee. Me hupjen e kohës. Pikom. Okej. Shkele qëto, mos e shkele qëto. Bone qëto, mos e bone ato. Ani de, po kuptoj unë shka do të me bokalzom të shka kumë, shka... Që mix s'po bën. Hmm-mm. Restart to the last checkpoint, e ata këqyri ma pompon. Okej. Shkajna të këqyri. Okej. Ku që s'ko shka me po? Kthej, kthej, fletorin, kthej, kthej. Ska ku gjo kitë që të i ku mkry. Hajt. Okej. Nuk përdi. Ishim fëmi të lindur me një stin. Okej. Shtin e këto aty. E pe djala disa mu ka dorë që to me bëj. Paaa. Pësë është normal. Bel, bel. Shka kina që tu. Rruga. Rrug dalja. Bravo e shuki. E ta që shkina me i për qëtu nëllë? Qëtut? A mu i qëtua? Brabe! Ti e shuki baba për ikona e a? Ty kësi loja adish gjishtat vë glejmash? Jo, për një me shumë u konë zot. Se o du fletoran me këshyur me qe... Apo qelet, aspo qelet? Okej, e ku më gjithë Elena atë... You see the base of the cliff with all the statues? Okej. Meet me there. You got it. I'm on my way. Ade? Deri po shuqyr se m'ka qita. Opa. E thot mishtini. Ta shka. Okej. Njena. Shalla i eliminojnë këta ushtart. Ma ta kofsha unë e ku gjosko. Ma ta mu jënë të nlyp edhe kinezi. Atë qyshke. Ken takin. Hajde nëllt. Hajde nëllt. Që tash kur më delnaj, kush këp. Elena, you there? Elena, e aty? I'm over here, I can see you. Unë që ty jem. Mu, po mu me të po. Shkajnë të po këta njerëzi. Jënë të erdu që statue. Okej. Well, here goes nothing. Okej, I'm ready when you are. Okej, jëm gati kur thush që je ti gati. Apo him. Ishim fëmi. Të lindur me një stin. Shatarja ime. Mikje eri njës. Të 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 të. Jetër më zinde. Dete dhe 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 shuris. Asun as. As da së me flamu. U bobe e apo koke në tia. Ej, mësë sil me zolla shumë të kore, ja. Kini më bo shumë problem. Ku, o, si aku me kukëna? Elena, e këtu. Asta së me flamu. Opa. Opa. Mësë bëna i gara si me do kështisha. Opa, snafajpi.
сложнее. Да сколько снайпик в яме только. Окей. Читаешь сколько, блин. Уж чай мы попеснишь. А сека элимину зола. Шуму челя. Че кошт? Че то не арта хеки? Пошта пош слани. Ета шкойна. Те пушка име мае дошу на бот. Аз у нас, аз да съм е флямур. Кушаш ты? Елена. Кушаш ты, Елена. Католе, католе, кеби прима апарта джир. Башковните джир. Ферди ой, брат. Еда ти е и в туар. Kosova Gaming TV. Kurs çay ben sahip. Hoppa, kena dikor, ofere kena. Okay. Mosbo panik. Kurjo, daj panikas. Unjem këtu, dej sa jo mune gjall, kërkur s'ka me dek. Se ma Elenën po shkojsh në zoom. Ako mu i. Hajde Elena. Edhe super shuki po vjerë në të mytë. Këp. Shimi nimi. A erdhe dhe na? Po të unë kuka. Qëtu po thot dishka? Qe, që kjo është? Simboli, i tha dishka simboli. Okej. Wow. Posłuchaj, najpierw kiedy mamy cierpieć to. Okej. Wait, so where's the secret entrance? It's right here. A mam już katar trzeci. Kupuję merchant. Mut puszkę. Okej, hold. Hajd. Sam jesz ty? Bol? Alia? Opa, uqel dishka. Op, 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 op. Dale dorën, ej. Bona najdo... Aaaa, këtu, këj veni. Nejt. Qëpa do këtë këj veni tyje? Hajt. Hajde zemrajme. Uff, ala që to kofshet poshta. Ikshuki, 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 ikshuki. Shumë në rezikshem jo në këto kofshe, a. Katash, a i ki po ato. Rim ropa. Në mujë që atje me kësua? Po, mujë. Jump to the skirt! Juh, mirë është. Jo. Hajde be mu. A po vjen kjo mas meje? Moj me lëshu zonë në lëves. Kusht? Nuk kisha lujt a i goro në mu kom vend juve. A di shka o të ardh ka ju? A di një shka o të ardh vetëm? Unë e për ju mishë kështu të me ka një shot, a. A, be qatë altin e bugl. Nësë të rizikoj. Këto ku gjo s'ko. Këtë vend ku gjo s'kish. Okej, të ku gjo t'gju. Elena, po një mësh. Si me pas dit ty kono pa i kan lëshu këtu, a. Si me pas dit. Fajm diri që, atë ju thash. Oke, ka dole. Jum t'u i një une këto zhumat. Oke, kjetë është pastër. Hajte. Ta shqy kur të mdolin ata bishat e mdolin. Qëta une si ku mytë kretë ma herët, dy si ku mytë. Inë që të shuki shpet. Uff.
Uf, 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 uf. Kusht. Hajde, Elena. Hajde, qkeme. Ta është pushta. Me bomen a dal ato bishat e mloja. Gopt kan. Ok. Jena shumë ofar e di. Për e parashit. There's some doors up here. I need your help. Ok. Hajde, bashk. Go. Dhe, një. Here it is, Elena. The secret entrance to Shambhala. Çikjo koka Elena, sekreti më i madh i Shambhalës. Shok, çaj që për këtë video, shkojmë na me chapter 24 edhe mos harani me ju me boj ju like edhe mu po nesër në apet. Ju dua shumë puq e keni. Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejt të botë. Telco Fiber Internet.